On a allié, on a allié. Çile pozuti. Ej mrek, çile jashkesh po shon 20 jashkesh. Ej, edhe nuk di ku. Ku jene vetjem? Na, vish pa? Ajë, fë qare të. Qa fësht? Një me dujsh pak se mangut si fisnik. Ku është kjo? Qa të? Unë një me i këmë bëhë kujnë sëtë në? Ti be di fra qysh me nalë që atë najtë bëtën qëtash. Gibraltar, ciao buone. Gibraltar, ciao buone. Gibraltar, ciao buone. Sempre sto dolin coinzat, a voi dolin diam coinzat. Sempre s'po dollin kujnë qëtë, apo dollin djemë kujnë Oh, rime di t'India. Ah, c'è. Hai ci stai provando jam coins? Ecce. Mills. Hai ci stai provando jam coins? Ecce. Ehi, un po' scannuita. Per sentirti, jam. Nuk ja vlenë, se e kësha po kjo vëvejnë për 25 vejtë të vëmë këshytë. Se a fëtë ne.
Ali Minderi, Black Line, pe subscribe. Sta și ei concret, YouTube. Haide-ți tău, de ce te-ai. Baire, se de de ce pisam ceasă. Care cu mare ai fost nevzat, ei? Și că eu nu mai chei sunt duce. Zați, hei, ai pe... Ai hamam min Tokyo, bună nervează, bă. Ei, zoom in ton... Cadre? Cu e vrei cadre? Nu ai trebuie el cadrin, dar și... Cine mi-e opiesc eu? Știu. O, te Benjamin. Shumë po bën një taj mod palidhje. Ti e për rezat? Tapak, tapak. Shkojnë aji. Hajt zhjellë zhjellë, apo shkojnë në plezë, nëse porëgjët në të zhjellë. Gjemë, kështë i bënë të qenë kujnë, ca? Mërë.
që të shtash të snik, që të sarraj më të soj. Uuu, bret, e kam bret. A, na e kena këtë kablin original të unit. E kom qelë edhe lutin për ty për divësha, qysh me qu lenka, qysh shka na e për të du. Ma ka i dit kaj ka zete. Bravo. Ja te rezalj. Ma ndryshe ma. Gjemi kom dru këtu. Kërë me maru e se në vene. Ma, po habit në ka e veç, mësërë. Që këtë për shamu. Po, brezlik. Qërë që ka, që një. Erdo në një atë dë. Këtë rizës jam. Bravo bre. Uku, për shmi s'ki të lajke. Po, në zi të rjetë. Luj, mërë luj. A që ma mirën e blele dhe komente. Vesh pak qyri për lëq. Qysh kam procedura. Që ta ku marru me veç? Ato. Me zirëtë. Aha, që kjo është? Din, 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 din... Këtë jam qëtash... Që një luca t'jam? Këtë luca qaj për porët, unë i bëjt donate edhe giveaway. Unë nuk si marrë për vejt. Ku... Pa di dhe qëta. Pa di dhe qëta. A di jam mu ku shumë hinë qefën e kënoqë. Dhe kloj ne, fëllë është kërë prekë pullën.
quello è break pure. Solo vendere, ce l'è. Hai da dire che tu c'hai iniziato a scrivere follow in Instagram. A tu calzai curva e giveaway e tenere. Cioè, come stai fissnico? Come fissnico? No? Quando mi fa? C'è un'idea. Nel mio box, c'è. C'è per te c'è una città, ma sei con malato. Deci să vezi ce ai cumplit, picet. To. Deci să te lăsăm bătut pas. Ce căceam, că apăr nițe în tot. To. Crunetina. O, eu pe pas. Sto. Posso perché c'è un po' il mio pliato. Certo anche c'è da un cadrio sedio. Completo. Che passo fra? Dai, ho fatto il passo. Che... C'è fu. Oh io bre. C'è sto a due in ton. Poi lui mi sto stella. Sto che spirito un po' di niente. C'è via. Kicks a scumshum. C'è un po' di faggia. Hai detto scelte. No, io per me sto stop. C'è chi indietro back then? Mm-hmm.
Zi de Dior. Nu vinge ei Paul, cât să știi. Put your metaphor, ești mustan. E vreo Pikachu? Zdi, tek și eu. Când intăm shop, când l-ați zis schimina. Aaa, turbulință. Aia de-aia mă duc pe lemn plin. Ina sta ste pesar. Pesar ti Pikachu. Pika pika. Ala ila ardi koša. Asni stan skit. Чуешь, бля? Хорошо, мы не армит мир. Я, мы не армит мир. А по ини минера? Tu vezi de am ca orice ai făcut e pe... N-ai... De ce eu am ce-ți de ascult în mâlețul? Tu red nera te... Dior. Tu ce ai, bre? DJ Mascara. Hayır, bu da mı? Ate ce ați scris mea, cu lângă nici nu știu, iar mă așa mea ce ați să-i scap.
ako nje doći ti nu ki breć, a ti ko? Ma bëjshin da qyshe e ke kardua e disa në të ishtë Galaxy skinit. Në po një ke pe këtë jetë. Valoj pa qyshe ke kardua dhe ishtë. Që bëjtë të nëjtë, më bëjshin jave kë kosponzëra edhe ata e që import kë bëjtë të nëjtë, edhe pa bulla i streama këte sponzëra në SMG shtëki SMG këto UMP-a që shme ha. Ojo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 j
Que poder que é meu mod? Moderador. Samalar çiz ötesi kısa. Metalli olcuğum. Poi come riesci a vedere sto via? Mi fa mai ben figlio, non so. Non sta te... Ah, qui è proprio snack? Qui è proprio snack, sanno lì? Atë kushtë aga po banë mërë ty alëte në të dardi për. Qaj që të aga po vë shkallë zëmë një hiqë. Që atë ajo është me më pëzgenga, si që amë më e të. Që Deagle bre, Deagle Gold kishte. Valoj, as vetë zime boj entra. E kom gjetë një farë poqe njerë, po është të qyrë më dheke. Ah,
that must be. Must be King of the channel. Oh yeah, there, maps. Maps, Anglesha, didn't you IBM game maps? I didn't try IBM maps in English. Τι σημαίνει, θα μου νοτε νόνσο σημαίνει με αγκαλάξι. Μόνο και τα κόντε καν πέι και έχουν νήσει με λιούγε. Σε, νο και έχουν μόρα, σε έχουν λέει και το έσε. Το έχουν λέει βέτ, το μισή να βέτ. Καπίσαν τι, ότσι τον ήρε. Μετ. Αίκουα. Πού με βρετσάει. Ζήκου με βαλόε. Εσύ δεν σκέφτεσαι να κάτι τέλει. Τσιτε, τσιτε. No scope, it's a bone of law. Posh, not that I'm with you, no scope. A chai, I'm coming. Oi, Lear, Januzi. Boy, Chandler, Kurban. E ma kësha dosh me dit, a mytë që kjo, a qaj nalë. Por shë zëtë që kjo nalë të mytë ja. Edhe, edhe gigim. Që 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 ta shë bëjnë? Hej, a dhe që më mytë, ja, më ka mytë në skopë. Ja, dhe që ka për. Ja, ba, ja, i këse bona nërvazë, dhe i këmë nëjtë krejtë replayin, bilet, ja. Asë që du me qyrë, se... Qërë të jam, për nejë, se këtë gjënajnë që më në thonë ashtë. Për subscribe-at, që që 59 i këmë po për që s'këmë po livestream. Dhe më thonë, më thonë, kërë bohen 5-600 subscribe-at, kërë s'bohen. Se... Se të po për njëri livestream nuk po jekën. Hajde shkina në sa. E da të bëj moderator që... Tak, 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 tak. Mili Adi. Emnin. Tri herë me të përmena. Mili Adi, Mili Adi, Mili Adi. Mili Adi, Mili Adi. Oooo, zëtë ku i mord. Po shpejt të atë në është dhujtë. Hej, Altena, dykësh, qërbe e pësë mëni më këtëj nalë me bolshera për të lutë, me që. Pësë dhja mëni më këtëj më nalë. Po evo, të ho zemë të. Kom po që përdeshe me mojtë moderatorin, dhe pak i këshirë dhe të miqëte.
Ma ile to orgy kończycie? O, że... Nie wiem, nie wiem, a czy na synom wyjta inny. Nie chcę do niej, ma czy tam on, no... Już jem, czy jedyć. Gdzie se te wyjta? A jedyny champion maps. Kuptimin e maps. Qash aja IG, o edo, te ku mi plot kur di qash, a Instagram a qash. Aha, a që të pas ka njef? Po pëpin për asene. Kua? Nuk di ku a sen si ka puti me iq 70 valoj pasha zëti 70 jem ej qët dinamiti shkrum në Instagram pro në Instagram jem me iq shëti o Pilingji që be ku është e Pikachu? A ne hajtë pëtja rete për. Shumë e furti, a. Okej, okej, jo. Po, e këm kaldu skin, a të të fisë në. Qa e dollë, qa e dollë, qa. Qa që kjo është më i shtrejt të më bërë. Qa. Që këshërë, më shumë i këshërë, ka pak që së mëndhin bëne atë e së të më shumë. A ma qëto, që kjo më i këshërë. Lujna, kësmet dhe, kësmet, në këtonë. Që për të qëjtë linkën e lojtë që do njerë kërë? Nakë që për më do këtë që të për më që më shkru, a? O ne me drogë mirë në fështë. Qa shumë apëshë nda. Ti mirë është me drogë. E, loja, që atë kom qepë dhe vetë mi i disë. Da, ete? Da, ofte. Që ti... Black Line-it, Mercedes e shpije, gjithë shkaj këmë flirë. Veq i gafë tekniku i shri. E, asë një onë.
sürü melon çıktı. Hakan yazmaya. Bu da o zaman diyor. Diğer çeçen çeşi olursa epitör olarak. Muydum. Çelekin description ikini ya da. Üç alıp koyunca. Haydi lan lüfte çat edeyim. Lüfte mi atar? Yalamak yok. Я читал, эй. Четыре электродимены поделил. Три па. Электрорки. Эл, че ты там чем мне дишь? Ну ки кам ты дишь? Dan Blue AR çıkartı. Çeçtim. Tamam. Çabayı furta ya bro. Aaa çünkü çizildi mi bu moda? Ya ata sitem doy nişe. Ey kurbi fişe dörtek razıyası. Ve çabayın Кои нуб, разрез от кърл. Я худи таймава тук. А? Кол я отжа чайл кон... Мабайке емка луда, зайке. Та мири нахо. Та бану мат... Ту я ми едетон бану матом гадек джиуша бати. Ай, но. Бават мин са са винали. Панем дерет типи. Altini. Ko. Kusren aktif komoda. Teraz to cinche, ja poču mi. Ja uvekam 3 minika. Aki RPG tia? Aby mer Granite Launcher RPG, co ja nela 6 arcade aktif. Ani bro, hajde ti ja pe 3 raketa. Ama ku është Big Shield? Mere, oni po e pota këto, Granite Launcher i kohë 6 raketa mre. Qere njerë s'kina në vest. Alla ila, ama ja rrët për heqë. Shkej pësht. Coins sa bo një mod, ja. Mod, po ti dhe ta, shke më dhe të. Më jetën që ata mëre. Që të njëre?
Opa! Ja bre, ja imam crnam sve. Pa ko se kam će me mora, samo ti. Če to ki Blue SMG? Če da? Pa plen dikom drug, to ha moment. Me maru e arm. E po i e ka, po ma qit. O, nuk i kam peri me veç. E kom po për më duk me interesa. Një që në pasë të treqe për tjetë. Split i bom. Pjani, le të thad. Hajde, hajde. Si ka në gjujke ke bushita? Kuku. A s'ko motor shty e vendasi për kishe ko motora? Deci s-ar vizi primar ne răpărat și te... O, dar ce... O, diam brei cum drug tu... Păr mai bă... Ce ce să ne cum drug? Ne cum post ce? Ei, ce tu duia? Păi cum drug, ei, până așa e, da? Për masë, apo? A shkoj në naltë, morëm... Morëm... Ajt, ajt, du më përshkoj për masë... Gërë! Pas kanë morë, dhe qëta? Ja, ja, rrëq aty! Ta zhjem po... Kë doja me Ferrari. Ku ime? Gdje maj furce krasesi, kalno. Apo kolni? Kaj kalno? Ja bojša që shë... Kaj shpatë të mja nojë. Po shkuzi bre? O, shkuzi! Që halon më cë këm po shkuzi. Halon më cë këm po shkuzi. Scuzi gaming. Scuzi na cam cu ieșit. Ăla ăștia e prost. YouTube. Veți haide ai presi într-o pen. Ei, bre, ăla și-a ta, păr masă, dar cum am omie? Cam uit mă ora ta ta așa. Ce nire? Baște drupi, povia. Mă spunea eu pe cărși încă, dar vrea. Piuuu!
Morocco, bre. I kena dobër mas, ej. A i na inë mi desta qa u po, bre. I kena për mas, da. Uuuu, që. Për mas one hit edhe dek, ave. Nese, së one hit që ku mbrojt këtë. Kosh një zët, a përshin një djemë të ku... Ej! Po pali, dhe ka ka kë. Po pali dhe ka ka aj hamome. Dinamite. Qërë ka, Twitch 02 etat mail et pazurëtin Kosova 2000 etat mail. GG djendë. S'kini shumë qarë më e djem. S'pi për pëlqena. Qëtë. Masi. Për për djetë se është një farë Kadri Vesili, ko qëtë. Kadri Vesili i Mitrovicës. E kena një Kadri Veselna të një tukë. A është skuzi, alo kësaj? A të jenë që të njohë, kur bëj live stream, a dhe shka, a dhe në më ushtruen durë, me këto që i këndro, tani, ju do këtë që i pëlluj më mirë. Po, pre, i këndro, kretë. Ne, që... I këmë bërë për më marë këshë më kalaj. Më përë mërë. Je prejtë ku asë botë këtë këna. Hajde shkujnë në të tashtë. Që kë Black Lion e shumë i dëtë tjemë. Që dani me lunë jam e njëm blegrën me ta, bëjnë e shakë këta një galdze. Me që të blacklajnë. Nësë ta hupë të upin kë. Kënë e upë të? Ua, qërë kjo pise. Ua, djemë u kam bo 4 veta. Ua, po është zutë. Qërë bre, ja, e mu bënën 4 veta, pisat. Qërë, e ka po përshëndetit dhe shë e ka po atë anglirë. Say my name, ai ku. Jem që këblen, bo laj, edhe kjo është të qarët, a? Ere, baum? Qërë të jem qërën që të blendë, qërë apet në kryu, qërë? A, veç në kryu kjo së rogë të dërkët. I ko qica. Mëte lejnë e ditë mytë, i ka qëmë. Bravo. Që të e ka rogë pak në gjëtë. Valoj, dhe se di. A mo me hitis në kësh këtë për me bo... Luta, a mo me do linkë vetë. Huh.
Păi ne zicem mă, dar un prele și faci făcut. Și uși la plec la? Please, te lu, shko do të më fol 5 dollar për me ti ble ky boxer. Ai të diam kush ko shuk bën ja sher në shapohin 200 lek. E, asë një fiturë se bënëm, hajde e. Po, ku më po fiturë, kry të telefon. Po normal, se pa mu jësë mëni. A, hajtë bro, e qa së më bëni, bro? Të që, ashë dhërëne? O, me angër sa muna, o, zë, ma kësha dosh me konë që atje, të angër sa muna. Je, më japë fësë blëtë, më mi qumpë. So, kako shumë mjerë, nisa më në ajë, zë, të folej. Ani dhe apet pollet një gjy. O, zët që po mire i shola. Snollet që të kërkësh. O, blen, o, e onga. O, mere hamome. Kun, ku me ik. Qëraj, posh një zët. O, hajde një mëmë, që qërë... O, Black Line, a, par tratorja, a po, djep, qërë në video në YouTube e shimi këtë, qëfar tratorja Black Line. E po, mirë ja boni. O, hajde, se që të e ki, që po vjo më mbyte. O, fëti. E po, mirë, bravo. O, kesh edhe mirë. Ani me apo njës jam ta që në loj të full pëpë të ngaj se hajtë falin e atë jam.
Schiff. Ah, bon. Qual é o que Gjeme këta fëllë qa... Jus ka fini dhe qëta e shka këna të kësi budo. Jo le të njështë këmë në YouTube. Këta që që e vejtë një YouTube, që është të Vëmë me galaksinë të dimi luën. E një me shkru di apë lunë vo? E, a i pëllunë Ark. Qka? Ark. Unë dhe me kulë qedra që ishtë Ark? I shenira më halas këm luë, veq e kom po një YouTube e kështë. A zëtë Frank kështë me bli? Vi. Ura, dhejtë ka ka po. Jo bë bol, po më kështë kanë dhejtë të ura, dhe s'kanë më që një erët. Oj, të kë... Jo, Blake, o. Gësivore, apo gësivore, të tu. Jo, me falë gësivore. Unë falë, unë falë që... Ja, ja, që shbone me te i shove. Që e të thanë, ja. Që i bëhane, maj? Katonori krazesin. Ta shku dhe të shku, vëzën po të shku një. Vëllë i ka të njënë selë kësë me, ta më një shvala rritë në shikur së me ri. Ja, rritë bre. Hajde, hajde, shku. Se më shtu me najtë në autobus, ka që lagë. E që shkën të Prishtinë? E të gëtë. Ola parë. Ola ile. A li onë ja, kushe që të? A shë kushe? Aha. Ka drim pyshën. Ja di jam krasirë që në nuf. Ti dar di e dhe krasirë, sa që që kini në nuf është. Kush, kush në nuf? Një haveri jem. Shtu e dojnë dhe. E kanë qef dhe, për... Në t'ja veri, në një akirë. Qa drupi? Më të më drup, kush se? Vajle, apë më duke da s'ko njerë? Ka, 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 një ekipo se. Kuku car, zdi ja ke po mi vidu që e ku mbo me snajp. Ja. A dhe mele ishte dy? Jo, së më vyrë. Ja. Jem push, ma gjatë. Në bam, me që. Meri shto, meri shto, hej. SMG. Black of mini, dhe. Ku shumë rrë black të? Aj, black line. Aj, ka shë për. Black, ka shë për. Blacky. Blacky. Po të në albuma, jo. O, ke për lëftonë. O, dhe gnesë, lëftonë ti. Ajë të e atë lëtë të përpër. O, 4 vejtë, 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 4
Dobre. Ja, ja szpiję. Na tym południe. Superman, Superman. Uwielbiony Superman. Superman, Sigurd, no to. Dobra, ej, bre. Jest, od jest. Grubę szą. Bo, a ty ten czemu mogę czuć, on po, odimę, a to czemu mogę czuć? Ju, ju, starz mole para 3 dite, aj ko dite, 3. Uf, ja kater wejść. A ty meri dusz, tak? Aha, za twórz, za tego szkopce, ne. Компания, эй, ты должен можешь дышать я. Эй, кушко, плюма по шотган. Да сам, что я... Это цель дома, маньоны? Эй, весь не, весь не плюмы там. Мэри, мэри, мэри. А, мэри, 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 Джордж, мэри, пэш. Да, чекиша, ну, сплит. Anche bollame la c'ha. Forse con c'è il nome, forse un piuma. Però siamo più buono di questo c'è. Questo è un buono Yuri. Vado per là. Che c'è? Tome, tome, ma il mio buono. Così cazzo più di là, diamo a scelere smeile. Ja po dvoj. Ale se zdivi, se se kol to še njej. Ej, kina njer, tu maš. Pa je norma? Pa mu ma to po nije. Kole bandi poteš te mare? Tu la te ne pa. Tu me tam pa šta? Pa sva, poškaj me malo malo šta. Kancela. Jaka jest mord, robię, tu te unę. Pytrza tu i me... ...ma to gdzie chubli. Okej, będę miałem pojawę mu. Macie z benzyny. Ja jestem tu na
Po jo, dhe s'kema fost lirë. Po jo, jo, po ne kom shilën dur të vlo. Kështë ashtë na... Kërbëj, kërbëj në live stream, kërë si ti? La, që ke bëllin furta? A, që ta shka me fitu? Jelë. Qarë janë të bëjmë madhë? Se për ta hutë kësh. Ban. Hajde. Çfar? Ban, prishva. Hiç pak në sekund. Çfar shi? Куйни обла. Я генето на тютнджа. Qete shteki, hajtë. Ne trepljom, ne se merë që taktikal, të jom bërë marë. Që mre në e ki taktikal, në që e lëmë. Edhe hajtë i shkojnë atë shkojnë të dojë, që më njerë. Pa më njerë shtë të x-e. A ki mene je, o blend, hajde, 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 mosha, hajde, mosha. Qërë e jashtë qila është bëndosha. A, jo, në gjenë. Kësë për shkaj ke larë kjo hama, që? Dek. Hajtë të jem të umësu, goti, goti. Ka ala, ka ala, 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 ala. Gjume granada. Gjume nalë. West, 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 nalë. Ate lowa. Lasten se mi ta. Po të qarë falë ke. Ne pilëm qënë qënë që gjerë ako ma. Kënë bëndi. Ajde dënë, ajde dënë. A mi mu qatë mu lirë. Ne se pre të my të vejta. Ak po, minë të të rilejtë. Qa pa da, qa të të këmë drup, ej. I mora, i mora, ashtë kom.
Tu plec eu ăștia ghinite, a, plut! Ej, kad me dalje? Če veš mu da tu škru, oj, ja hom kështë më të knoqët, s'po t'a dhe ka ty t'ja kësh më mirë po përnë e shëtë qërë rrë ka këtu t'u pi i slurva përësa kësh? Që me prindit? Ja me lda birra se të keli këtë ndonë dhe i përëm të kom me t'o gjysit. Vai se faz do. Aqui tá lá no big. E na moda, moda cala bla. Me estão. Tô fazendo disso ataque de treinão. Čau po, a po ki laga ča? Čiko upije ne? Fermos! O, mas, mas, mas! Minus 100 fazei. Ce ciambon e? Acum mai zor te sa iau tu te. Ei, pe mi discount pe piume. O, që jem, pre veta mre ka kanë këtë. O, dhe që jena ka nërë të nalë, be. Ja, nëne. Që, e. Ha, e s'mu të nërë. Më ne kishë në një. Dhe, dhe, dhe përse në lo. O, më shko vetë dhe pika që. Ti bëja sa se përre. Hajde që një lupësat jem, hajde. Gjenet, në të me që lupësat e. Erë. Qa tonë me të me të gjithë shush ato, Pikachu. O, zemë, bravo. Përse përta qëtë veç një oqe e kemi mytë mëre? Hajde. Qatë për hunë, jo, jam qatë gjojt. Për ma, shmajt. Links. A kje material?
Bro, vezi Mitchell, Mitchell, vezi. Bă, dă-i că ia ceva la urmă. Ce iardă, merdă, merdă. Hai, merg pe Dlian. Ai mur një snipe heavy kush vre? Unë e mora, esë nëse e zonë e. Ja që konë. Qështu e kujdo. Pa material vre. Ta shqiri tja. Ç'ke ç'ke kall. Ç'ka kall, ja vet. Po do të më çu fort hanë me shef të tja. Aneo, a më nuk i dis, çush më nuk i dis ti atë komandë. Ato e kushtion e po komandat, po ti mi po. La, lama, south east. Lama. O, lama. Ah, pnajka ka. Bo, to rrit nera, o, diori. Kështë që në lamin o gej? Blan, më të cilë që që i lirë. A, kështë e ka qelë, kjo e ka rrë. Kjo nuk e krejtë. Po dhide, e ka qelë. Ju kruhet i këti pak, ju kruhet. Të njerës. Kaste Gjosh. Pion? Salti sprint, në salti, jo? Kaj, që të nkru dhe rëllë. Pa mirë me snak, në të ti. Ku e ki hajve një matë? Dhe që rrujë. Aaaa, kur! Ma dhe të shok, e? Ju shkojnë apo është aje? Se të donë. Atë e ka shkuve, hajtë. Kuplen! Të zbaka. Kak, kak, lja të nga tu. Në të njështë të shkojnë të shkojnë. Ka drejt. Oh shit,
Nie idziemy w tej stronie. Idziemy w tu, wiesz. Hadi Allah, hadi bir tuğuna bre, hadi hadi ne, hadi ne, hadi bre, hadi. Okulu ki. Star. Ha. Mëndesh me janë rru Twitch-i të amnin që ata mërmenja? Ku mëre? Edhe një tu gëtë. Se me që kërën me pak palizhe bo. Ka që? Kërë të shkëlloj të kujë më mëtë. Si ka që? Oh my god. Me menu njëzë se zdenë sovjetiki. Këtë me nënë që fëmi i kështë adem. Përse din që... Pese. U, Adërim. Ti e bërë tipi. Adërim Ferati. Ajde në bërita, lej. O, gra. Ajde gjithë ka marketet. E, ajde të shtarë për këtëj. Beda bre diçka. Super i noti. A? Super i noti po thëm shpeda. A e gjithë sore hirë dhe live stream kërë njëtë që të dhe nga. Te leon djojnë që sore bëjë live stream që të taj. Jo, po edhe që i këmë ndru këtu, valoj s'po di mije, ta është dhejtë mund të ngi ishtë atë vetë me shkuat, e? Shë direkt, po? Me qaj ti bo, me freni e kështu atë ta? Jo, e... Që këmë bëhë me që, me këtë. Ta që këmë bëhë me numëra me qitonë. Ta që që është bëhë normal, jo nëse këmë bëhë normal. Po ta që këmë bëhë normal, po e shollë mësëna. Po që pëllojnë që mësëna. Udëllë! Një shpi pa gjotë gjotë, ku jeve blenë ta marrë një orë? Qysh bre ma t'vite, ollo, pse mu po mjekën tonë ka 4 veta, s'u kuptej? O të din që jeje të berga, anë. O s'ka ka bre. Një që me pese, ko? Hajde shkaj da. A shani zët, që hen gjyre ollo, gjyre ka 3-4 vejt ollo. Qare që është e rrëkom kry, veç kësher. Qa është të në snak? A më interesant. Ma blen, gjumë asë në rrëkom. Mati ujë kënë në Këllë A pa të fëmë që këmë bre Që nalë të gjirë Gjirë ka, kojë, dhe
Hai de bine, te gândim, gata. Ok, Cole, caca. Stop us! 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 Mi bea dietro. A te? Copa in dosa mezzo. Sasha, bravo. Vede ce-și mi-e picom. Aia bă, să-l iau, să-i ai luat mânții. Mereți ați snai. O campiot? Merg pe bandă, bă, pe duty. Ce? Nu era duty. Glumat pompi, dacă e ne? Bet tėtė, dėl nuk fyrika. Kom pa zoomu nėdė? Čia drovyti čia, bukandai. A mane ten, nu čia, nesvyti. O, nu drovyti! Nes neprimtyti? Ką mums drovyti? O, o, ką mums drovyti? Jako mizony. Fajny kmys. Fajny kajsi, kawi jak już jest. Fajny mera nie mienie. Все пшилки рифт гола. Чиш. Мира, мира. Что же пердил? Мера мене, мера мене, мера. На SMG, а фон. Qërë këtë, qërë? Pas kanë morë këtë kamionin të që kanë që u konë. Kamionin. Shuj, shuj pa. Qa fëjnë ata gjithë? Më tërë, më tërë, më tërë. Gjote, gjote, gjote. Shoja, hejtë rëpë, këtë. Gut na rrug. Da, drejt. Pike. Ku po snoj, ti po njënje, to bom. Nice. Se ta që zime rrug. Si, ja. Put it home. Add a minute, add a minute, minute.
They came ready to go, se kam e glonsa. Nara nere vishti pinja dy cilë, babi, më shtu më ishin ajre. Hajde. Kjo lo vini? O, jep, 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 fu, fu. Hajde, hajde, hajde. A ti shkoj na push. Se di, be, jon, dy ekipa, a ima. Hajde, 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 nalën ku, dhe nalën shtu, nalën ku, nalën ku. Bravo, mec! Bravo, mec! Bravo, mec! Bravo, mec! Bravo, mec! Nice. Tak! Uuuu, to jest prawo! Kapu, kapu, mam mory! O, shit, ade blanko. Obrmat! Brawo! O, to! Tak, kapu, kapu! Dejka! Cisza, żadne bo! A, no, no! Przeczaj tam, nice, nice, nice! Ale, faje, bra! Wiecz, at skinę dłuższą, ej, at skinę... ...babadinę. Kiko myti bre, per pak bre, per pak. Kuku ola rruka qa të lepe, eh? Nga. Aaaa, dhe mes. Jo bobo, ne i dek gjash tila. Po me kon gjoll. Ta pja qes vlem dhe dit. O, veç një me t'kite pata dhe atë t'atore, asë mini, asë një seka. O, në mini, mini. Mini, mini. No, të mini, hajtë. Kënë me matër më zgabu, shë. A kënë jetë me matër dikën e din. Denzol, që i që internet, black line. Si? Denzol është hopur. Ajo, 24 o. Penny me A. Kjo me magja që Kom, kom lonë që edhe bëni. Shqiptori a qysh? Shqiptar, shqiptar. Esni në rrethe keni nëmë të më... Qane? Sir, sir tisht, sir, ble. Sir gve. Palidhe. A englishe. Unë të falë një djemë për zdiju alloj që shmi ledu. Të farë lukë të sa. Djemë, hynë Mahamud është të bo. Që mi dosti, që mi dosti? Vene lan shpeni? Ave, qëka ka këj shkrejt? Qëllë një pusht këne rune? Pa, unë e kam posh, unë e kam posh. Aja! Qërë është e marrë, qërë! Qërë është gjukë! Qërë është gjohë! Vene një për me marrë, hevi më. Tohët, ve nga ta? E ke frisht, dy herë ke rrugë. Aaaaaah! Ek
da bo bolj pesina, si me rog prime. Pade kon meni. Čfar pompi ki? A lëfton nalte? Ki pomp kalter? A heve, heve. Ja vësë ma. Merë. Falim deri, djera, ajtë se këtë me... Doku më nalështë. Mushna campfire, hajde, vë dëmë mush, hajde. Sto trepa i kjo, bëdë trepa. Pom, pes, pes. Djem me dy ekipër një me, a? Që janë kautë për të. Që, këhet sa i nga kom mërë. Do të me nejta që, u pak në një kojshë. Nalë të kërë njësë, nalë të kërë. A jarë jasë i kuhë? Që, do zonë e opi të dojti për tënë, bona dhe zbërë. A po shme dhe që? Hej, notën e mirë djërë, a? Në lejtë minus në. Majtë kërë. Pullën majtë. Ose dhe tjetë. Ma mishë të ajgronë, dhe dhe që të forë që në kërë. Që ajgronë? Pa që marim shkë dropin, e që që shkë dropin? Të rëcu, po. Nani, që? Baj, më të shakur i jërë, dhe? Bebek shildin, bebek. Baj, jeti të tani. Jakija. Ja se stavim, čom ko me obore? What the? Če laga kova čava? Opa. Še ne pe? Knock, knock! Knock, knock, ario, da. Na, če porcu, če vam bota. O, lui potrug, če je snaj, bauna, že ti plekaj. Nu e bă! Bravo, bre.
jet jam kumbre, ej, o shumë plas jam, ha dhoj. Unë qëfar jam? Pe port mësi. Kada, kada, kje, kje, kje. Shumë jam luv, ha dhoj. Tjo edhe shkët lu edhe dalë mëse. Hajde edhe në pro, edhe shkët edhe që ka zirë në po bëjmë bërë. Mëse edhe që pak, unë e dalë mere kratë zjasë në këllu dërë nga të rinë. Hajde në atë në mirë. Hao. Krasnev. Jam tu hit duo scream. Si... Me kam bre. Po apo don me ardh. Ani bro, a ti po vi? Hajt. Hey, ensa ti. Hajt, hajt. Po lui. Skrim me kto. Okej. Okay. O, atë po bën invite bre. Ai. Po shë. Ku e dash krasnev stas? Sa smë me bën invite? Apo ina na to sligo, na? Po të bojnë folja, grazer, se ju mi live, vesh në të sheshtë. Fander, kalun. A të so po këshyru një një katë që vejt, po këshyru. Fander, kalun. Je të bojnë të folja, fis niko. Apo do Discord me hija? Qysh dush? Reke redi njerë tim, dheri sa... Vesh tim e ndalim, se luja para, lasin kom bo lujnë e po... Qeshe kom... Fët nja time out kresisht. Unë falë të me nejtë aktiv për me të për me në eme. A, da ti. Që? O, grazer, sa to për s'pëti me bëne? Ilën. Heke skinit. Aha, me të shurët në përbërë. O, grazer, sa to për s'pëti me bëne? Po, dhe. E bëj video. I gej, aty shumë me. Jo, i gej, fuck, po të obë. Aaaa, t'indresh ju nga të, hajt.
Din drejtë që unë, hajt, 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 hajt. A shumë dhe këtë skinin atë? Skinin skin. Qëto? Po se bleu dorë, dhe babi, gzdia me bleu në ajo. E pëse të e për shumë? Si? E pëse vë se bleu, a për pëlqen? Po më pëlqen, a mo... Merë me në kolli, merë me në kërtët. Ja, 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 se... Se, jë në jarëzhu shumë, mo, qëtë. Qërë të qërë, a për një nëse po... Kë të me i stërë, me shkun të të vë ati. Ja, unë të këmë thonë, shka të duhe me din ti? Unë e për me zjebë parë një jashtë se kom rendin, amo... Këtë është se... Qëka të du është tjallë? E që më një lëtës? A, që e tash, e shpë... U praj, këmë rëmë, bëj... Që më një linkin e lutësit ka lutërës gjemë, ajde në qëtë... Ka drif, i snik... Dej, bret... Qësh mërë po... Flip po... Scrims me krazersi në shkruaj titull. Ja, yeah, krazersi, krazersi. Nuk i vjen mor, po e din çao boll. Po de, po çashtu o ti gjallu, nuk jam gjallë gjys. Po. Ti gjallu, po de, po çashtu o ti gjallu, nuk skon. Lucin, ođe! Përbete marë qatë... Lëhë të qasë description. Ta shë të me i disë... A me ble, a me ble Maki Master, be halis? Mërë, mërë që për qenë mërë, jo? Po kolla bit. Që në gjenë description e qita ato të lutësit. A dujnë të bënë e refresh. Ku ku, $80 më janë bënë lutë. Shullë më nëse që. So, në zëtësën? Që bëja që jene? Me bëj video, ej. U bo vikim. Edhe ty përmëshë me... Ajde djema, sup kaludrës. Uuu, së që shpelun lojën tash, ej, ap, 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 ap. Po aksire? Po mi drith, ket. Hajde këtu. A kjena këlla plak? Drath të 5 ekipa. Sola vë të bëm fisnik Sanoli. Po fisnik, fanderf. Ajde shirë djam ka ne frangë. Ka i pizë kene. Kërvin kësër. A kem njerës. Dis për shërë dhe shëta. O i shalla s'kem. Ja vala i kem do që meni erë poshtë. Po me ja, Sanolin ma...
Nuk janë të orta që jemi duke. Vet 1, 2, 3, 4. Hajde, hajde, hajde që qenë atë. Edhe me pak njerë. 4 vejt pisha. Ku pisha e 4 vejt? Që shtypu është qenë, 4 vejt. Dhe tonë shtypu në olën. Të ne? A, jo, të të. Po e në do tjerë janë të orë sa qëtë ku jemë. Tu, la te na, bashkë te na përshkoj. Hej, ty su nëllë të kërkosh. Ajë nuk u nëllë të kërkosh të këta autobusat për. Të dojnë, jam para të hunting rifle. Ku metën? Kupën. Zdi ku metën. A erdhën shtu a hikën? Jo, hikën. Më ka një zomën mu. Si e duat. Ka ludra me këzërësit. E po ta taktikal që e bledhë njo. E kom taktikalin. Je të shkum zomën. A ma të së nalë kërkësh, a? O duk me shkua të me bo. Jo, këtë të ku ka hikër shumë, këtë. Aha. Hajt, hajt se shkëm, shtu e kini e jarë. Kajt, kësë metë, ti, ti. Se taktikall i ka honë. O, ta, diga, ma, shmu e maj, si t'mon është ti me maj t'ale mërë. Mon është me lutë vend e së t'mi, sa më zdi. Jem ka boj material që të une se... Ku jene jo... Ku është jo rinal, da? Balkone ki, adin katë mes. E gjitha një... Një fazek që shilë të ty. A ki ti, a i ke pi? Hajde, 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 se e ka në një. Aha, mirë, për ma jetë. Ti bëj një... 500 gurë dhe... Ke digla, të digla, nalda. Ko, nalda të digla, që të... Shield që ka nga vinë. Shku për me mbajt pak se. A po ma jeshtë atë big shield? Na, e ta këmion, dy t'in ka, që t'shko? Që t'shko, hajde të dhe neki. Ta shko. Plumat e diglës i paske mon. Hajde, hajde, sa i ki? Shtop. Erin, qëta? Për po i ke që shumë me këta dinamitat? I kom marru dinamitat. A di pse? Me bom me të myt me tonë dërë, po të nalë këtë e kom të gjua. Unë jo ma herët e noka me shra. Po po veç përham me bom me të nuk, ty që kësh me tonë dërë, e myt vejtën tani. Po një 700 drum. Apo shkëm të kjo të shkatave të isu nare askush? Po ta është në shenë shku që ta dhe? Në shta si në shku me boqat metalin me e marrë. Që jënë të rëftu këne në Lonely. A një po që aty ka kanë, aty s'ka kanë shku. A shkëm ne, shpejt se redhe. Pesu që është dru, ku mbo 514 gurë. Në me i kam 500 dru, një qëtë... Një qënë tulla. Bloka. 500 tulla i kom. Oho, i kanë pëshi, babo. Jeshtë ka kanë kona, pëshe, jenë këtuja ta. Hajde, hajde qëtu qëto bilës metalin pak. Mosin, mosin se...
Ja jen shku i po sha sajt do jet përpara. Hajde hajde kënej, bëjmë do drush këtu edhe kem rift. Paskan, ty i kejt e qatë. Ta shti për metal që atje, ama që këtloj pa metal kena me lut. Njerës. Ku? Hajde, hajde, shpejt, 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 team rift. Jo, tu orë, pëtë i kam të formula. Hajde, hajde, hajde. Hin, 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 ta shvi. Për pas ke dhe të njo, hajde. Për s'pëti ku me shku, e ne? Që, nalu, nalu, a e ke qenë na, na jerë. Bë. Hajde, hajde me mu. Shtrej dikun të shkrim, bëjmë drum. Për shpa këtë arzhe edhe qatë riftin. A nëllëm të këtë dy shpijat? Hajde, hajde të shko, hajde. Jënë kam gjojnë. Edhe gurë mund të nga me boqë të. O, na i grappler dhe me në gjithë. Lui pa SMG, ose... A? Pusim ka dal nej, grappler se direkt. Ja, Finland, ti ku jetoj. U musha drukull. Sa materiali ki bo? 750, 235. O, lan shpet gjeta, GG. O, hije, hije të ëne. O, ka ka nërë bën jenë. A, mo... Ti qaj kom bru këtët, hamon me t'ja hoj shatirte. Jenor më shëf të vla, ka far lejtosh. Pse, bëpëtem. Vëlloju me evdhen. Dhe dhe më gjujt e njën e tin, zafilet, se posh. Ta është dëna mi këshirë për me hitë tjetra. Whatsapp? Whatsapp jam po aj... O pak buda. Ja pak, pak.
Valla de aklam i stoklarım çarş mi ver. Çok kalıldı, please ne alınır mod akşam adı de sekre. Yo ya, şok. Loy podam ya tam. Ça, Fransa? Pa. Si ta veç bëdej kanë me push doj. Ça ta me skina veç e? Din ka sa po isha pasul ishta. E, dek. Shumë interesant, po palidhe e kam bo me ti e ka dy, ej. Qa bo mre kam e s'kita të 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 oh, report, babik, report. Hello, hello, I'm in Malici. Bă, buchi bega, cum lu... Nu este, pentru ce eu mi-o tu mă trazez, să ne-am găsit cu stări. Mă lu e acord. Am o tavernă. E aia, nu o conștig, to. Në resolution e ki? Je, këmë bërë këto. Normalin? Aha, 1920. Se shumë ma pash ma qëtë, adin në qëtë HD i grafi. Amo bre, e këmë dëshu këto, që, apet? Ja këmë kaj të e të. Adin e tash, këmë... Do ne këmë posë... Me që dhe me e, me ndryshu. A din me... Po, tapu. Ta të më pëngisht atë palini, arabe. Të dhe... Kje kadrija. Këtoj gazetër që në nkry që t'jallë Norvegjej... Norvegji. Po të ngotë shkaftet... A, Adi. Uf, filan. O, kadri, o... Kadri. Kadri, ej. Pre Finlandije, pre Finlandije ti që ta pëtëm unë i Finlandës. Hello, Lerd Kloqi. Kolici. Black line in Finland. Shtin një me vipat kaluder. Se kur s'kom pas skin kaluder. Kësh kaluder? Po une po tham. A, po mene t'y gjith. E din taj. Ej, e qysh me bo. A tu ja pojtë të dirë. To. A din që përsham unë kur po dal. Dhe i përnoj ti me bo kështë. Po? Po bot pauz tani, adem po qitet fëtë. E po mos dil. Po e po po du me dol ka e. E shtim vetëm këto, adin qka ofër të të rëllës edhe punon. Startin.
E, shqip që tonë dhe hinë ku dush për t'i por. Fisnik, si kur t'ma ble... Qaj sponsori, qa t'mi ble që ato senet, fisnikën e ja boj me fejske. E jabe sa njere se kishmi fitu na. E hupëm lojen këtë të kon. E jabe sa njere se kishmi fitu na. E hupëm lojen këtë të kon. E jabe sa njere se kishmi fitu na. E kam një shak Somalis. Ti ka drejt. Të. Lutë sa qoni gjemë. Gjemë për që edhe Instagramin edhe në vëdu me avja për. Në kinë ka lypjen zëtë nish. Në kinë atë në description me pa. Që po është me zemë Facebook kinë. Hajtë se qëta është bënë krasirë se shok këti Alkham. Alkham. Ta shta qoj, hajtë. Na edhe që do shta me bëgë. Qëta me marë. Të sinë në live stream që tërë kur tashë, no gjallë. Po ke Dardi, adhe krasirë se shok. Po s'ka lidhë se o Dardi? Alkham. Në nuk është kur ke Dardi. Ska lidhje hiqa jo. Po nesër jam gjithë ditë shpinë. 9 orë live stream. Ti të nditën a? Të nditën nesër po me lukë. E taj po që ma qa? S'kem shkollë. Jo shkollë keni? Ja s'kem. Jo kurva loj. O jabe. O po be. Se mësem nuk keni shkollë keni. Shkollë kjena, po mësim nuk kem qatë gjithë. E dhe? E qatë. Në tim mos më bosi profesoreja qatë. Shkollë to për herë, më mësim nuk ko. A ke mësun shkollë kërë e kona hi? Dhe bëjmë challenge, kush bëjmë ma shumë vrasë që screams i qonë 10 euro. Gu me qonë. Ti lëqoj 10 euro unë kartel nëse fiton. Qa dhe përbëjmë playground, kush fiton, fiton parë. Pa pa. Me qka ke bo Florin? Me që? Se pon me cëjt? Oj, kam armë me cëjt, sa më puna dhe të cëjt? Oho, unë një me një, dhe 3, 4, 5 i kam. Vëllohi, fisnik, kesh të ndzirë, rët najtë në amon, se di, nuk e... Se për një qështë atë shumë. Te kisha përqeti, kisha ton kalugra në sekund. Te kish blejt. Në në këtina blacklinit pop. Fisnik. E koj gjithi fisnik me? Fishtines të mbohet. Fishtines. Mundem me shkum në një turnir tash të Prishtin që të ditë. Kësht?
bunë. Ta do me shkuar. Qa? Bo, nëse mbaht qdo dit kom me shku. Kësh për qa shatër një dhe shaj? Solo, ku di Prishtin kishtë në marrë? Fitoni sto meschina mio coglione, noi da. Ja. Che meschina ho la per me. Asca dek shocki. Dai, kam bo me lume skina ça. Jo be, parti, no skina desh me gon po kto. Che meschina. Sto camera atin. Skin fondi te costa metalli, mio. Ah, per spazio, mi va. Lo scopo è mischia tutto. Lettore mirte, coca. Ah, c'è sto materiale. A perché è rollo grande. E ti, io ne puoi smettere, ma ti ha vero se te mai. E ti, c'è sto materiale. Oho, tron ciza, ja, 50 shpi. Ta vesh po dojnë me luftu. Aje, do i kjo shto me nanë spektator që? Po, tronzi. Ja, are. A, dhe. Kuku. Njo, kundër njo. Pap, 6 kills sa babush. A i bas skin, ma shumë. Ja për në në shkotë, o vlo. E pëse më rëton me skin, o vlo. Ton me skin, o të. Fol, fol, kallë. Kallë dhe skinat njerë. U pja busullë. Pëjnë kallë dhe që një shënë herë. Kallë dhe veseli, fisnik qano. Hello, Kadri. Hello, hello from Kosovo. Hello from Finland. Snik po. Tu lujt qatë shumë kompiter, jom qëru. Tu shka dhe të ordi. Mami këti Blacklinin një ka zgjith. Kësh? Po do t'i ka do zhisa si tegla. Kësh? Blacklinin po do t'për mu, se unë gjëmë zhisa, e ne. A për me a ki zhisa? A. Ashtu t'i shka si Dardit. Aero Game, lujmë nëjti tjetër, ej.
pusho pak u agan. Çdo dit qelet Kadri. Kush? Super chati jem. Hej, sigurta? Qa gjem skina, qeve qa vazhe i shpeq. Qe, jeni bën aty slow motion kje. Aero game, aero game. Qe, e po? Ninja i dyt. O du me thon me skina, din ki, ka dhute. Aero kremi. O të jam mirë malici, që u shkën nga një dhe kilometra tani pa?
A dhe i kush o qaj, 100% Black Line jo qaj, kallu. Kush? Dhe qaj s'ka i kish bo emri qashtu. Aaa, puha. Well, I'm hungry, Black Line. I can bore more Black Line in mud. Zdi, I can bore mud. If this will make you Google Chrome. Se... Dhe me bo Black Line. Aja, shaj që që s'pëshkru më këte. Dhe me bo Black Line. Aja, shaj që që s'pëshkru më këte. Dhe me bo Black Line. Aja, shaj që që s'pëshkru më këte. Pande Flori Crazy U. Pande Flori Crazy U. Check or se ka pop top pre. Se ma bëjsh e në IQ full. Ku e shajbe? Që veç të oja të më kjo që është pa lidi është maj përë të kuqë Dumi me dumi e kom vrit. Arrena, tre vena kom qybri me. Kaj ti je smut, kako će prekla? Ajde, te fitojm qita kaludër. Shmet. Arloj me mu zërë se... Me të që i kom ndryshu, ade për më jetë zërë. Ajde, ajde. O, ta shte checking for updates, po më thot, he he. Po hin mo, oho, 15 sekonda. Ja, be, na kena mera me diveta në lobje, ja, një minut u bov dhe isha ti një serve. A që nga shva bërë? Gigi! Kuku, që fu, fu! Iste pes ekip. A pet kina? Po, miro, nuk o kje, qaj. Po ti e bre është zërë, është zërë, he. Ja, koj, shatir. Edhe bo këm lukë vlegan që të gjithet, po dhe këmë mësuhen që një vjetë ko t'i këm lukë që është të. Ka, po shkojmë tash, hajde. Kuj krasjeset po të përshëndet Enisi. Enis Zahiri. A, e di ata, përshëndet që i Enis. Hajde qati. A dini tjetë se përshëndetet pas Frankushe. Qe Black Line, qire që t'jam online?
Nëse e kanë ndonjë shkrim të kjo knej mandjat çka. O i kem do. Po çelë çelë parashutën. Po mirë jam unë. Çë më kët me stina. Nash nash, gjisha e lobby do me scrim. Ja, që qëkër me scrim. Po nash të edhe ice scrim, po. Ej, kanë më rri, veç, atje. Ku po shkojnë ana? Shtu posht, a ka? Ka, në ku po. Po, 4 veta. Lëg, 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 posht, posht e na? Po, së kërkësh. Nuk po shkë kërkën. Nalë, ajt, shkën të bërë, letë bërë. Dhanë dhe 3-4 ekipe shumë. Mirë, mirë, shtu vetë jam. Pe kini e jarë? Dhe kam pump të ty. Shaki? Pump. Një pampe kja dy? Dy, që? Mirë, mirë, kom pluma. Ja pluma të feshtë të jetë, nuk e të një të të tiratë. Qënë një pampe që të koka? Okej, ori, ja. Tu është pak material, që në tjetër me për në bërë. Ajde, shkrem. Ja me shku në retail, hajde him retail bile, me pat në një. Në misim në një bile me skin, sa material i ki? 192-160. I pas 147, 20, 320. Që janë ka luftën. Me skin o rrë, rrë, nashtë të sot skrim. Ile ti mishim qëto qka si në skrim, që ta ne i bëjmë dhut. Pa njeri retail e. A e kape? Shumë miti be o vlo. Sebe të shube. Qka përbojmë tash? Ha? Atë bjeli high kill të shkrem, bëjmë vratë si ma shumë. Nesër ka vratë. Thank you.
Derisa kime nejt ti? Ha? Derisa kime nejt? Kushe me, lajta? Qum, normal. Normal lajt, e, normal. Bile pe noli lojpen, që që bo, bëll. Gjem notën e mire, fanim dhe që ket. E shiju me një nestra. Natën. Nashta. Notën e mire, t'volop ju bëgazinësit. Ciao, ciao, Gjem, ma fanim dhe që ket.